sonde pa uz, dunjas për kushtim një ibadet. Rastin e fundit e kemi ne me vendos për fatin tonë. Se thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin e Kerim, fiha yufraku kullu amrin hakim. Këtë natë çdo sen me precizitet prehet, thonë. Ke rast me mendu, thot, pa ndollët, sa me t'i shkurtu, a mos i t'i pres më u kri, apo? Ke rast me mendu, deri sa se kena qitë themelin, qitë qetët, u kri kjo punë. Para të leo të ndërshme libri, apo Lauhi Mahfudh, e libri i dytë është libri i cili shkruhet në barkun e nonës duke qenë ti. Libri i tretë dhe kja është libri që mendoj që Allahu Azza wa Jall që ka thonë Kur'ani i Kerim, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu umul kitab. Allahu shlin për i librit vetë çfarë don dhe e lën në gjendje atë që don. Dhe tek Allahu është nona e librit. Nona e librit është Lauhi Mahfudhi. Nuk ndryshon Lauhi Mahfudhi. Ama kush ndryshon? Ndryshon përcaktimi vjetor. Atë që te e ke andruën që të bonsh pasanik njëtën taun e kje shonca son të me rrit. Ti që ki me të beqar kërkun që s'po del kismet, i kje shonca son të ti kismetin tanë me gjithë. Ti që e ke andru një ditë shëndetit të shijojsh kje son të mundësi. Ti që takatit ka shlu, son të ke mundësi. Gjdo sen që të mungon, gjdo sen që ankon, gjdo sen që ke nevoj, son të ke mundësi, në dorën tonë, Allahu ta kalon fletën e barë, shkëruin ta që ka dush. Pra ta para se me mbo iftari, mere një letë shkëruaj që ka kemi lipë son të zotit tanë. Që Allahu Azza wa Jall i dhënohet nga ropë të vetë nëse ato nuk kërkoj. Allahu gëzohet nëse njeri e ka listën më të madhe që i kërkon zotit vetë. Për çka se Allahu krenohet pranë melekëve dhe thot, a peshek i robi jem është i vetmi i cili pedin se s'ka zot që ka mundësi me ja plotësu dëshiret pos meje. Para ta dëshmoni se unë do t'ja jep çdo send që e kërkon dhe do ta mbroj dhe do ta strehoj prej çdo sendi që ka dëro aj dhe tutë. Lipi Marazotit. Pejgamberi Allahut ka thonë edhe kripa në brum nëse të mungon lipja zotit tanë. Edhe gripi nallës nëse duka që regullu lipja e zotit tanë, nën kupton lipit sekundar dhe të mëdhaja, po parasaj lipja xhenet. E ke shans? E ke shans? Asë një umet nuk e ka pas këtë shans në që e ketë. Edhe ma e mrekullueshme anë që këtë natë kanë me ardhë me lek, misafir kanë me dëshmu. Gjdo sen që i lipë zotit tanë, me leka thojnë amin, o zot pranoj. Sa është numri tyre? Thot pejgamberi Allahut, numri me lekve që zbresin notën e kadrit është më i madh se numri guraletave që i shkelti me kom. Ka guraleta ka dunjoja ma shumë me leko. Në mesin e atinve është zotëriu i me lekve, Gjibrili a.s. Gjibrili me kalu me don selam. Ndërsa ti ende nga flet, ende nga fiq, ende serial, ende në trotuar, ka finalja. Para të vlejët të ndërsh, nuk kam lexu hadithet pejgamberit Allah, po nuk kam mendu që ka mundësi në me prun gjendjen ton kritike që ditë dashurit Allah, Gjibrili dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam te që ndorë të ankohen për mu dhe ty, janë anku vetëm për të ralloj njërë. Njoni për atinve që e mëri në Ramazani dhe në Ramazan nuk arrit ki shkreti me la vetën e vetë prej gjunave. Gjibrili nuk po banë rahmet, nuk po të mëshiron, ma po thot Allahu të largoh për rahmetit. E Muhammedi aj që qante për ti po thot amin, o zot pranoj. A ka të rëgjitime mu? Për atë nota e katërit e notë më të shtore, që se lefët parë tonë e pritshin këtë natë në formë madhështore. Bajshin gusull, i veshin teshët e bajramit reja, o parfimoshin, edhe bajshin programin e tëre si e ka jetu pejgamberi Allahut.
E njoni prej neve thot cila është punë më e preferueshme që ta bojmë notën e Kadrit. Më e preferueshme që shka thonë Sufjan Thauriu se duaja s'ka ibadet notën e Kadrit. Harroje këtë punë. Se duaja i ka di karakteristika të veçanta. Luqja i ka di karakteristika të veçanta. E para për atinve ti pasaraqet para Zotit tanë varfëri, nevoj. Kush lip? Nevojtar. Lip. Paraqitu para Zotit tanë s'ka mori ma i manë si për faqen e tokës e Allah që shtu do atije. Lip. Dhe e dita, karakteristika e dit, madrin, zengin lëkin, pasanin, ja paraqet dhe vetëm Zotit tanë, e din se është ajt pasanitje absolut, si kërkuj si thot jo. S'ka ta e jo. Kërkuj si apqelderën. Për këtë arsye, Sufjan Thauriu thot besoni se te unë doja e kalon edhe namazit në file. Para të Aisha radiallahu anha kur e pyeti pejgamberin Allah dhe i thaj Rasulullah, nëse e përjetoj notën e Kadrit çfarë të lut na thuaj, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti je falës, e don faljen, më fal mua. Fakhruddin Razi apo Yahya Razi thot Allahu mos me pasdash faljen se kish lon Ademin a.s. me gabu. Allahu mos me dash me të falë s'kishte lon Ademin, se kishte lon Ademin xhennet me gabu. Pse Allahu e la Ademin që të gabon, që të kërkon falje, se Allahu e don faljen dhe e fali Ademin. Pa Allahu në falë dhe ne. Sa do qovë që ki bon gjënoj, shka dush që ki bon Allahu të je për rastin e fundit, a ke interesim mu pajtu me Zotin tanë. Allahu e ka shtrit dorën e bujarit, veç lip, veç kërko, veç regjistro. Për këtë arsye vëllezër të ndërsh, Allahu Azza wa Jalla ka përmend mesin e ajeteve të agjerimit, di ajete. Shahr Ramadan alladhi unzila fil Quran, pra leximi Kur'anit, dhikri Allahut Azza wa Jalla është më i madh. Përmendja më e mirë Allahut gjatë leximit të Kur'anit Kerimit. E dita wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Nëse pyesin robët e mi, unë jam afër. Pse mara u dërmove një më të mujtu i lip halkive, tash ka rasti, lip të Zoti jot, e shef Allahu që shjet.